Do në faqë për modestin, pa diskutim, nuk jam në aty që më burëm, letë dhe kollaj në kuptimin që të fryhem, por tani kam fitu një farë eksperiencë politike që nga 2005 që jam politikë dhe mbush 20 vite gati. Dhe në hatja ime, politika është që bie erë gjëja. Dhe këte në hatja kam patë dhe kur ishe erim politikë, 3 vjetë kisha në 2008-ën, plazimon presi një prillë dhe vitit 2008. Dhe unë bashkë me... Dushime kushtetuse. Dushime kushtetuse. Se nga aty ka filluar rënimi i kësaj demokracie hibride që ndodhim sot, Unë do të ashtuja pak ditë më herët nga Gërdeci, po okej, se lidhen të dy anëjarët me njëra tjetër, për që është e pushteti. Tani, kam thënë dhe tjetër dhe pavërsërisë prapë këtu, pa tharë flokët e viktimave të 15 marsit, 2008-ës, u bëmë marveshja e madhe, që është turpshme dhe mund që e kam thënë... Në të dy, ose më sakë, u pritën të dy zetat, pas të dy zetave. Pa mbushë të dy zetat, që kredeve, kjo është fakt. Dhe kam dalë, dhe argumenti vetëm, që ishe në të kohë, dhe që thohe nga të dy palet, majorancë e kohës sonë, dhe opozit e partijës socialiste sot majorancë, thonin, ne do duhet të kemi ndryshimet të forta kushtetuse në kodin zjedhore, për një arsyet vetëme, të mos na vinë në parlament të fortët, mos na vinë në parlament kriminelet, në një kohë që, me gjithë respektin, të quaj e të fort, Paulin Stergën, që isha në atë kohë, që më kam qenë aty, për mu një burë korekt. Edhe ishë funksionar policinë në fund fare. Shumë korekt, shumë i mirë, shumë i mirë, dhe thoi, ku janë, mërët, ku të janë? Qëfar në dojë, gjithë dim, që në solit 2009, që filloj, qëfar solit 2013, qëfar solit 2017, që e turshme, që në shekullin 21, u desh në një vend të Europës, në kërëton, me zemër të Europës, kishë një ligë dekamerizimi për pastruar vetë parlamenti, vetë. A kuptan, ku gjërë që arritën. Dhe tani, po bëj avokatën e djallit, po bëj avokatën e djallit, sepse gjërat shumë nisë gjimon, dhe ke prasysht edhe regjimet ditoriale të Hitlerit, të nënhërgjës, regjimet komunistë, gjithë fillojnë aty edhe pasë konsolidohen rrugës, edhe në propagandën të fjallës ma dhe luftës ndaj korupcionit, po pregatitet që zërat e ligë thonë, por që unë jam i bindur që tentativët po eksiston, ose ka nisar, ose do të eksistoj, po se do e arrinë këti projekti, majoranca e para dhe opozita dyta. Pra e thoni që ka një pazar mes dy grupimeve të mëdha, majorancës dhe grupit kryesor të opozitës, për të futur duart e reformën drejtësi, thoni? Pikërisht, këtu është gjithë problemi. Po të them, e deklarova publikisht di aty në fjallën time, dhe po them publikisht tu për para ju gjithë të leqikuzve televizorin të tuaj që nëse nuk do të preket, nuk do të preken dy organa që jam të domëdhoshme, SPAK-u dhe GKO-ja, unë jam i gatshëm votën time të avin dispozicion, pa tjetër e luftës në korupcionit, sepse nuk është s'ka në herë nevoj përmisimi kuadrit ligjor, për të mbyllë hapsirat abuzuse të drejtuese institucionet lartë qëndrore, të ministrive, apo të qeverisë, apo kujdo. Por është pabesush... Gjë që për këtë rezoluta e thotë qartë, pra për vetë... Pra një gjë që e thotë qartë për e kërë, zoluda është që e thotë qartë. E thotë. Po pasaj, ku flenë djallë? Ku flenë lepëri, këtu është problemi gjithë. Dhe, do ishe shumë ndershme, shumë korekte, që bashkë me të projërë të rezolutë, në të dinim, dhe kam sfidu dje kryetarën e grupë parlamentarë Parti Socialiste dhe gjithë majorancën, orë zëtëri, këj komision i posaqëm ad hoc të cilit në të ngrijet, qëfar objekti ka, qëfar lënde ky do të përmbaj... Ose kush do të drejtor, se që aty të kupton... Që aty e kupton... Që kupton në hatin dhe që ku do të vim tani. Por, po ju them që sa di unë dhe sa kam informacion se gjithë që akullon, se aqë shkreti ven jemi, aqë që listojnë lidhjet e gjithëka, është që këto tentojnë të ngrej një komision të posaqëm, të cilët do të ketë antarë të majorantës dhe të opozitës, i cili këj komision i posaqëm, i parlamenti flasim gjithmonë, do mlesh vetëm 2 minutët të këthejmë pak më mbrapa, që kjo nuk është komision hetimor, që timi qartë, po kjo është një komision i cili do të tentoj që drejtues institucioneve të pavarura, si që pa dhe në komisionin e ligjeve, në rasen i ledës të zotit Artur Metani, dhe seancat të ditshme, relatorit dhe të sjellës e majorancës, ishte më e fortë dhe më e egrët se sa e opozitës,